shoqata humanitare e kulturore Jehona vendosi që në gjatë këtij muaji të janar të mbajë një urë letrare kushtuar kryesisht janarit të Luginës, janarit të ftoftë Luginës e kushtuar dëshmorëve të UÇPMB-s. Do të lexojmë poezi edhe prozë me motive nga Tërnovci, nga pjesë tjera të Luginës, edhe nga pjesë tjera të vendit, nuk ka asnjë problem. Po, paraprakisht, këtë hyrjen dhe të bëjmë Musaj, paraprakisht po e hapi një ekspozit me motive nga vendlindja të piktorit Rafet Ademit. Si mund pas taj ta vizitoni, fjallën e ka Rafet. Ju përshëndes edhe me këtë ekspozit. Motivet janë kresisht ka vendet, vendlindja, jashta ditre punimeve që janë Tërnovësit pikrisht në këtë kohë dimnit, jënë punu para një jave, shto me dimën. Nëse dikush donë ma afer diçka me pa, urnoni, këtu jena për më ju spjegu ma tepër. Amber. Të nderuar të pranishëm, shfrytëzoj nga rasti që ju përshëndes në emër të kryesisë shoqatës kulturore mërgjimtarëve të Tërnovcas Jehona me selinë Zvicër. Shpresoj që të gjithë do të mbetemi të gnatur gjatë kësaj kohe letore letrare. Jehona jehoj në qerekun e 4 të shekullit të kaluar, gjithsesi në vitin 1977, e cila ishte aktive me të gjitha grupet e saj përveç grupit letrar, në krye me promotorin e saj Skënder Shakir Gashin, dhe ku filluan edhe shkrimet e para nga autor vendas të cilët ishin të shumë. Nuk po ja përmende emrat për të mos i hi në hak ndo njerë. Dashuria për vendlingjën thuet se e tere dhe lotin e shirit. Tërnoci fshati me një histori shumë shekullore, fshati më i madhë në ish Jugoslavi, i banuar kryesisht nga shqiptarët, ndërsa sot ka shumë banor që jetojnë jashtë fshatit, po thuaj se gjysma. Nga këto të dhëna shqetësua se një grup mërgjimtarësh tërnocas që jetojnë në Zvicër morën iniciativën dhe patën guximin të themelojnë shoqatën kulturore mërgjimtarëve tërnocas e cila quhet Jehona. Nikosisht dhe u themelua pikrisht në këtë hall me 28.5.2016, ku edhe zgjodhi kryesinë e saj. Qëllimi kryesor i shoqatës është ta ruajmë kulturën tërnocase dhe atë kombëtare, pavarësisht ku na hudhën valët e jetës. Më lejoni të ceki disa vargje nga doktor Lukman Halili. E more tërnoc, unë të lash, po tis më le, të kam në zemër, po të bëj be. Të nderuar të pranishëm në emër të kryesisë, e shpalli të hapur këtë orë letrarë. Ftoj. Ftoj Skënder Betim Gashin dhe Said Betim Gashin që të ekzekutojnë himnin kombëtar, po njëkohësisht edhe kur ka ra kushtrimi në Kosovë për ndert presidentit historik të Kosovës, i cili pikrisht sot imbush edhe 11 vjet nga vdekja e tij. Urnoni.
poetin nga Lugina, Fazil Xhelilin, që paraqitet më disa poezi, njëherit përfaqësues i letërsisë zviceranë në vitin 1997 në Pumhest, Frankfurt, i cili do t'i lexoj poezit, po të njëjtën kohë vepra halli për Etlevën i botuar në dy gjuhë, po gjithashtu nga autori gjermanisht dhe shqip. Paraqitet me poezin motivi për pikturë konkrete dhe me poezin që ja ka kushtuar të ngjerit Skender Gashit të ishte Skender Gashi. Përshëndetje. Sonte të këtu ndjej pak i emocionuar, sepse për herë të parë do t'a lexoj një poezi cilën ja kanë kushtuar profesorit tim Skender Gashit, i cili në kohën kur unë isha nxënës i tij, ai ishte si një pikë vetëm e drite në një errësirë totale. Edhe është hera e parë pas 17 viteve, domethënë që nga viti 1999, pas luftës, nuk ju kanë përgjegjë asë një ftese nga organizimet që kanë bërë shqiptarët në për diasporë. Kjo është hera parë që përgjigjen pozitivisht kësaj shoqate, pikrisht duke falëndëru doktor Lukman Halilin. Faleminderit, Lukman. Pra, po e lexoj duke u dridh një poezi cilën me shpirt ja kam kushtuar profesorit tim, të ishte Skender Gashi. Në qytetin tim jetonte një herë Skender Gashi, ditë për ditë i binte në këmbë Shqipërisë. Kur e kalonim lumi Morava për të dalë andej ku zemra mbushej me gjak, shtrihej si urrë nëpër gropa pritjesh që hapeshin nga brejtësit e natës. Jetonte një herë Skender Gashi dhe kjo nuk është fillimi një prallë poetike. Ai preferonte të mos zinim në thua para agimit që po vinte. Të mos luanim mbi gjurmë beturinës të historisë së frikës. Të mos bëheshim notë në pentagramin e melodisë ku kuvajkave të zhveshura nga dashuria, për malin e saj, ndisë të qiri në sheshin kryesor të bujanocit. Në amson të si të rrëthonim dritën të mos linim asë një vrim të vogël për shkujen e programuar nga hijet me kravata, që endeshën ati paris si modeliste vdekjesh për hape i lajme në të gjitha anët e në gëzoheshin. Skender Gashin e pam duke pirë kafe me nejnë frashin në restoranin Palma, Skender Gashi e vuri tabelen, Skender Bev në autostrat, Evropë Tiran. Bashkë me Migjenin i hapën portat e Jehonës në luginën e mjerimit, jeton të një herë Skender Gashi dhe kjo nuk është pjesë e imaginatës ime, ndjes pastë. Profesori jeton edhe sot. Me duar lidhur prapa shpine i bie disa herë në ditë sheshëve të piklimit. Trishtohet kur burrat bëjnë berë rëfe për një copë karrike. I mbështetër për muri me ndoshëm shikon portretin e rrenës shtrirë lakuriç në palatin e kasapanës emocionale. Në një mjedis ku se cili t'i vendrë skoncët, Skender Gashi kur nuk pranon ta pres shiritin e smirës, në gjithë pas a i lutet për shpirtin ton të katandisur. Poezia dytë, cilën tua të lexoj, edhe kjo ka të bëjsh më shumë me këtë teatrin ton absurd, se për mua është jo real, edhe pse gjithë shka ndodhë në realitet, tekst për teatr. Aktorët luajnë symbyllës në bodrume, publiku i duar troket zbrasis në sheshe. Akti 2. Aktorët grejnë emra dhe data në murin e liris, publiku trishtohet nga litari i varur në prak shtëpije. Akti 3. Aktorët ngjyrosin harmoni mbi vizionin të blinduara, publiku e ka përfitit terën. Akti fundit. Aktorët renditën si peshë të qelbër në amfiteatrin e turpit,
publiku feston, duke i falur, duke i falur lule edhe atyre që gabuan. Për në fund do të lexoj një poezi, cili ja kanë kushtuar dy miqve, në kohën kur unë me disa shokë zvicranë, me disa diplomatë zvicranë, e ndëshim në për Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, në mëngë prej vitit 1995-99, një pjesë madhe njerëzve nuk e dinë, unë kam qenë përfaqësues legjitim i Zvicrës, në Balkan, kam qenë si kurator i shtëpisë poetike Balada, por kam kryer edhe punë tjera si për cilës i diplomatëve, gazetarve. Dhe këtë poezi e kam shkruar në atë kohë kur i ndjeri Shaban Shala, sepse zakonisht për Trenicë, na për cilës e Shaban Shala, general Shaban Shala, edhe ne kishim kontakte me gjitha figurat politike, jo politike, dhe më thënë, kishim kontakte edhe me palën sërbe pikri në Fushkosovë, në një qerë dhe të qetnikve, sepse krinëm një emision për informimin e opinionin zvicran, edhe më lindi ideja pikrisht në Fushkosovë për të bëhë këtë poezi. Këshilla e syzëve të zeza për mikeshën ti me Heidi Scherer dhe mikun tim Max Ackermann. Është rregull juridik, futni sytë në gjepin e natës, pastaj hapim portën e fushës së mëkateve. Gratis u japim injekcione imuniteti kaliruzve të shkretirës së coftinave. Njerëz me plisa bore, shtiqet e gjuetis i fshehin në flak zjarësh të gomave islame. Lepirja kockave të Skënderbeut, këtu është magji kombëtare. Krejt tagur varri i gëllëndër në fjallë. Aktrojnë dhembje për spektatorët Hollywoodit. As kund nuk ndodhë që nomadët të ndërtojnë qadra në rokaqej. O gjaqit e fabrikave nuk futin në qantë. Gëzuar për shëndetin tuaj, kjo është Libovic. E ani pra, vizitojnë fushën e mëkateve, herën tjetër ju referojmë për fitoren tonë në vitin 1389. Ne gjithmonë kemi fituar, gëzuar. Faleminderit. Ndërsa ta shpëtoj Recep Avdiun, i cili do të lexoj një pjesë të poezisë nga shkrimtari Trnocas, Nahat Ramizi, kushtuar komandant Leshit, por një këngë për komandantin. Borgjin dhe bëteje nuk e di, kush mund të alaj, atë borgj këngë të rënduar, në supet papajin tonë, toka e babaz dhe e nënës të kalli shtatin e etur për liri, e urtësi, kohë në përsheku, e motet kujtime të ngjallin për ti nuk do të shuan, as tinët në përvite, as këngët në përsheku për martirët nuk mbarojnë, besa as për ti, dhe mallin do t'a shkrim dhe tupanin do t'a mbajmë në krat gjithmonë. Faleminderit. Me shumë kënaqësi, ftoj poetin mërgjimtar nga Trnoci Arif Osmani, një herët edhe autor i alfabetit. Lutem poetin më të madh, Trnoci, lutem. Mileniumit, i cilë njerët dhe të marë pjesë me dhe poezi kushtuar të rnocit. Përshëndetje, vendas të mi. Jam i privilegjuar që gjendëm në mesin tuaj. Do t'i parafrazoj divardi tërë botën kalova pra atis në gjeta vetëm të këti tërnovë që im
aty ku çahat mëna të respektojnë tonë, tunga tjetër. Tash do i lexoj di poezi cilët i kom nxjerr nga libri i arshëm i imi, 99 poezi për të Ranceli. Do fillojnë parë. Teo Gjaku. Në Tërnoc, Teo Gjaku për balë nga qëndron të plaku, rreth e rreth një pëtë ti të ngrën mishterën me raki të luftu për Shqiptarin. Oh, sa mirë ti shojsh trit rreth o Gjaku të i kosit. Të i kosit të u lavdru se si duhet me luftu Shqiptarin me qliru. Plaku i moshuar si avën të veshën, se si shën taku një pat me unë leshën. Me unë leshën kur si shën taku, me ditë që është lufta si me luftu, armikut si mi përbalu. Plaku e kthej një pat e mi, bol luftut në borën shi, vrejtët, prejtët e keni gri, me balti e gjash e alti, e shtirut kështë shqiptari, tash hani mish e pini raki. Pozija dit, unë e tjetër zbahem, jam kje që jam, të nocin tim gjithere dua se tjetër vendinjë s'kam. Shumë të tjerë më thënë mua lokalist je, me të vërtet lokalist jam, që s'kam tjetër atë dhe. Për Tërnoc gjithmonë do të shkruaj edhe do të këndoj baltën e ëmbël, guartë e lagjës, gjithërë të i ëndroj. Ëndrët e mija më të dashura që i shoh në mërgim, ato i shoh të lagja ime në Tërnocin tim. Mu të ai kopsht me lule të shumëta, ku kalova rinin, ajo bukuri e ati kopshti ma shton nostalgjin. Ai kopsht i madh që më frimzoi edhe sot inspirohem, ka do mund të shkoj të nocin tim, kur nga menja ime stërgohen. Kështu mua më edukove o të rënocim nga ty kur zdo të lërgojmë deri në mëshim. Ndërsa tash, doktor Lukman Halili do të lexoj të gjitha degët e një trungu jemi. Në po e shkëtoj shumë shkurt, është një letër që Skender Gashi e ka shkru në mars, se thot ishte sifir, muji mars, Ramazan. Pagimi i shoqatës LMT edhe krejt mërgjimtarve. Është një letër që gjithmonë është aktuale. Kur, mu s'po e lezoj krejt do e botojmë, po e lezoj shkurt. Edhe vlezrit e mi të shoqatës Agimi, edhe atat LMT-s në Zvicër, jeni degë të një trungu. Keni të drejtë të mendonë që ndryshe, po kur se si të vepronin ndaras. Ju të shoqatës Agimi, por edhe ata të LMT-s, sa herë vendin e keni në krijet të sofrës të revistës Jehona. Këtu, thot, nuk ka kur farë dileme. Dhe të shkruajnë si për herën ashtu edhe për tjetërën pa dalim. Dë shkrujmë dhe dë t'i përkrajmë gjitha. Formimi i disa shoqatave, thot Skenderi, sa shoqata të kemi më shumë, aq më të pasur do të jemi. Në themelimi i shoqatës Jehona ka qenë edhe një amanet i Skenderit. Në këtë letër a i thret atër në vitin 1992, pas kënë qenë shumë përçam,
A gjithë për qamë regullisht, ata ose s'kam pas komunikim, po I thret për unifikim edhe për bashkim. Kaq, veç këto. Tash, radhën e ka Levent Ademi, cili do t'i lexoj dy poezi të autorit Adnan Mehmetit, I cili njëherit është edhe kryetari I shoqatës së shkrimtarëve shqiptaro-amerikanë. Se Arifi ka lëkë të parë, më shtavën me ka lëkë. Për shëndetje të gjithëve, të të redzaj një të prezi shkurtër të Adnanit, e para që të këthimi I parealizuar. Është e radha ime të nisen. Pas meje, radha e gruas ime të nisen. Pas nesh, radha e fëmijëve tanë të nisen. Por nga ne, asë njëri në kunis. Edhe dytën, në utkryqet e historisë. Qyteti I Bujanocit është në utkryqet e historisë. Geografia, si hajdutët, ustruk në kopertinat e trashat të atlasit. Hartat partën në trenin e fundit të ditës. Me pasagjerë që nuk flasin gjuhën e ikjes. Qyteti I Bujanocit, buz lumit moral, si nuk e shoj jetin. Në utkryqet e historisë, u stërhollua bujaria e panorëve të tyre që nuk flasin gjuhën e ikjes. Qyteti I Bujanocit I takon historisë. Gjeografia është një shtojzovale e pakapshme. Faleminderit. Murat Avdiu, njëherit edhe antari kryesisë shoqatës kulturore të mërgjimtarëve të Macas Jehona, do të lexoj një poezi të shkruar nga Injeri Skënder Gashi. Mirëmbrëma bashkëbëndas, shok. Edhe pse pak me vonesë erdha. Shok e koqi. Kemi mbetën, e vërtet, kemi mbetën pak, jo pak, po shumë larg qendrës këtu. Po me gjitha the, fshati flenë zemrat tonë. Bashkëvendasit, jemi ku jemi një, ato që cilë të respektojnë, nderin, respektin, dhe dashurin njërin me tjetërit. Lukmani foli shumë, jo shumë, po për Skënder Gashin, po shumë pak të flitet, sepse ajo është një njeri malë, ka qenë për ne, për të gjithë. Unë do të ndalim me një poezi, po ashtu nga libri I Skënderit, cilin e mora një poezi, ka më thënë, ëndra sekrete. Fle gjumashi im, fle. Në gjumin më të ëmbël e më të butë. E po që se gjumin nuk të merë, fle. E shpresës falja flatrat, por nuk do të takohesh me ëndrën. Mos u shqetëso, por vazhdo të jesh, fle. Kalorësi në ëndrave të mia, fle. Po që se gjumin nuk të merë, të lutem, falja shikimin nënës nga dritarja. Dhe me përkujto mua, e me durët e tua mos u mundo të përqafosh hënën, por ëndrën, ndoshta ajo në asjel takimin e dëshiruar, pran hijes së blirit dhe gurës së burimit. Unë nuk të t'ju marrë koma të e. Këtë jëmë fjallë shumë të mlaja, Skënderit, edhe çdo pikë ka vlerë shumë të madhe për këtë pikë. Por, unë kisha një dëshirë, si bashkëvendasi juaj, që
të respektohet, të nderohet njeriu sa është i gjallë. Unë kam shumë kohë kam kalu me Skënderin, jo si nxënës, por në atë kohën më të vështirë të ekzistencës, që nga viti 1980 deri në 84, kur kam qenë edhe kryetari i Lidhjes Rinisë, edhe kryetari i Jehonës, bashkarisht i kemi ndajtur me Skënderin të mirat e të këshijet. Kemi punu, ndoshta edhe ajo shka nuk është, ka qenë e lejushme, në përsëri në fshatin tonë, në brendin e fshatit tonë, e kemi vepruar bashkarisht. Me në shokët e tonë, me në zënës e tonë, me profesorët e tonë. Ju falënderit për respektin për në njëmë. Kret në fund të fare, ju falënderoj shumë për kontributin dhe kohën që e ndajte. Më në fund së bashku si mërgjimtari ja kushtuam një gjithë më ore vendit tonë të ndashur, Tërnovcit dhe Luginës. Andaj ju falënderoj shumë, edhe njerë ju përshëndes dhe të njëjtën ku e shpallit të mbyllur këtë orë letrore. E më në të gjithë. Ndërsa në fund, Skënder dhe Sejt Shaqiri do të ekzekutojnë një këngë të shkruar nga Engjeri Skënder Gashi, të komponuar nga Murat Avdiu. Fortunas. Përse të ndërë.